Inheritanța është kur një klas definohet si prind, me, ose ma mire e shohim kështu. Le themi, mund ta kemi një klas student, jemi duke e ndërtu një sistem për një fakultet, le themi, edhe kemi klasën student, na duhen tash ka llojet ndryshme studentave, ka studenta në bachelor, shembull, ka student në master, edhe ka student që është doktoraturën duke e bo. Çka të thot? Se edhe studenti në bachelor, edhe studenti në magistratur, edhe studenti në doktoratur, për gjithë këto, ka me pas karakteristikat përbashkëta, cilët ruhen. Ato janë cilët, të thjeshta, emri, mbiemri, numri personal, adresa ku jeton, edhe krejt të gjanë, do me thonë, indeksi, e kështu me landët cilët i ndjek, e kështu me rallë, krejt këto janë, do me thonë, karakteristikat të përbashkëta. E kur më shumë objekte kanë karakteristikat të përbashkëta, në mënyrë që mos duplikohet kodi në se cilën, do me thonë këtu me definu emri, mbi emri, adresa, numri personal, lëndët, ku ta diju në qka mundet me pas tjetër, këtu prap të njëjtat, këtu prap të njëjtat, është ardhë në një koncept të trashëgimisë, që do të thotë, të gjitha properties, të gjitha karakteristikat, edhe të gjitha methods, të gjitha sjelljet e përbashkëta që mund t'jenë brenda këtyre, kalohen në një klas të jashtme, e cila quhet klas print, që mandej kjo klas trashëgohet nga të tre klasat tjera. Që do të thotë, vetëm më lejoni këtu ta bëj me triple quotes, edhe trajtohet kjo si koment, që do të thotë se nëse e kam klasën student, edhe nëse në klasën student e kam init, ja kështu, selfin, le themi emrin, surname, index, edhe le themi ku ta di, edhe personal ID, ja kështu, edhe për shembull subjects, hajde, po thojmë atë subjects. Subjects, ja kështu. Edhe ta shkojmë të si cila, i themi self pick name e barabart me name, po e marrë këtë copy edhe për tjerat, surname, PID, index, edhe kemi self subjects, ja kështu. Ta shohim që në këtë klas, na i kemi definu të gjitha karakteristikat e përbashkëta të këtyre. Edhe le të themi, e kanë këto mund të kenë më shumë sjellje të përbashkëta, po supozojmë që e kanë vetëm një, ku ta di, për shembull get subjects. Ja kështu, self return self subjects. Që do të thotë, na këtu në këtë mund të ketë edhe gjona tjera të përbashkëta, ja këtu po i vendosi 3 pika. Edhe po them vetëm pak të gjitha properties dhe methods që i ndajnë klasat që trashëgojnë klasën në fjalë. Ja kështu. Do të thon, tash kam klasën BSC student, që e trashëgon. Për me i tregu trashëgimin, ne duhet kemi klapat, si në funksione që i vendoshim, dhe e specifikojmë cilën klas e trashëgon. Që do të thotë, kjo klas, bachelor student, e trashëgon klasën student. Ja po e definoj si të zbrast, edhe të njëjtën po e bëj edhe për MSC student edhe PhD student. Ja, kështu? MSC student, e trashëgon student, edhe PhD student e trashëgon klasën student. E tash, dikush mund me thonë, si me e di tashën e që kjo mundet me i përdorën këto që janë. Tash do tashohe. Dhe thonë... Ilper, mund bëjt pytje? Urna. Në fakt, ndoshta e unë bëhon do me thëmë fillin. Ajo, funksioni get subjects, për që farë ishte fix? Për kjo funksioni na mundësën që me u qasë, tash, shife, kur ta definojmë okay. Na një objekt, dëgjo, kur ta definojmë na një objekt, le të themi
ku ta di, msc ergyc. Edhe i themi me këtë, kështu. Tash, çka ka këtu? Ne me që nuk i kemi definuar konstruktorët këtu, ja shpejt shkoj dhe ta definoj konstruktorin, këtu të msc. Do me thonë e kemi kështu, edhe e kemi super. Ergyc, do t'i kthejna përgjigjes tane. Okej, okay, okej. Okay, do t'i kthejna përgjigjes tane. Tash nëse kisha unë bun fillim, brenda. Jo, jo. Do t'i kthejna përgjigjes tane vetëm kështu me fjalë pa marr shembull që okay. Mos bëj introduce konceptet reja. Çka bën kjo funksioni get subject i merr të gjitha lëndët që specifikohen. Se tash na kur të bëjmë këtu objekt, le të themi një objekt të ri, o e barabart bsc student, na do t'i japim apo emrin, le të themi Ergyc. Mbi emrin llojaj, do të kemi ID-n, çka do që tjetë, do të kemi një indeks, le të themi, ja kështu, edhe do të kemi lëndët, le të themi ku ta di, C++, ku ta di, Object Analysis and Design, OOAD, edhe ku ta di, algoritme, e kështu me ratë. Tash, ky funksioni që ka na mundëson që me e këthy këtë, me e këthy lëndët. Kur e thirim na o.getSubject, kjo që ka banë realisht, na i këthen neve qëtë array që e kemi këtu. Apo e kupton që ka pëndohë? Po, po, po. Ok, nuk ka problem. E tash, për të mund me kryo objekte prej këtyre, edhe mi abo pas name, surname, pid, index dhe subject, ne duhet që t'i definojmë konstruktorët edhe të këto. E tash, dikush mund parashtroj e pyetje, a këto a du t'i ken pa tjetër vetëm name, surname, pid, index dhe subject? Jo, këto janë të përbashkëta, mirë po mund t'ken, bachelor studenti mund t'ket edhe karakteristika tjera që i ka ndamas nga këto tjertë. Master student mund t'ket karakteristika tjera që i ka ndamas nga BSC student edhe PhD student, edhe gjithashtu PhD student mund t'ket karakteristika që nuk i bën sheri, i ka ndamas prej këtyre këtu. Okej, okay. Unë një herë po i them këtynve, ose le themi po i them këtyre të parave komend, edhe këtu po them që tash, PhD studenti, për pas që ka mi pas krejt këto, ka me pas edhe mentorin. Çka do të thotë, se unë e marë krejt këtë, kështu, edhe i them që kjo ka edhe një mentor. E tash, çka ndodh këtu në klasën, e cila e trashëgon një klas tjetër, e cila i trashëgon properties dhe methods të një klasë tjetër, këtu tashmo nuk duhet na me i marë krejt këto, edhe me i pas brenda. Edhe self-mentor, mentor. Tash, në vend se këto të bohen kështu, na vetëm çka duhet me bo e thirim këtë konstruktor të klasës print. Kjo klasë quhet print, kjo klasë quhet fëmi. Pse quhet fëmi? Nga se e trashëgon klasën student. Çka do të kem unë këtu, do të jetë shumë e thjeshtë. Do ta kem super, është një funksion i quajtur super, edhe mandej e kemi pik, edhe e thirim konstruktorin e printit këtë me të gjitha këto property, deri në subject. Ja, kështu. Edhe tash për këtë që është e veçantë, do me thonë që i përket mentori vetëm, kësaj PhD student, e inicializojmë self-mentor, mentor. Ok, tashojmë tash, apo mundemi me kriju objekt të PhD student. Edhe mi abo pas name, surname, personal ID, index, subjects, edhe mentor. Ja, tash, do tashojmë. Po i themi, ku ta di, le themi, ta zojmë exon, edhe i themi PhD student, pak, ja kështu, edhe tash i specifikoj, exon, kështu, e kam personal ID, le themi 3, 4, 9, 8, kështu diçka, ID-ja le themi 13-2020-2021, edhe i kemi lëndët, i pas kam fshi ato, ok, hajde po i them disa lënd, algoritme le themi, design patterns, edhe kutati OOAD, Object Oriented Analysis and Design,
edhe e ka mentorin, le të themi një mentor ku ta di. Agnetika për shembull, s'ka lidhje. Ja kështu tash, nëse e bëj run, do të shohim se gjithçka është funksionale dhe funksionon. Tash, po qëse dëshiroj me i thirr, po e shifni domethënë tash exon, që ishte name, kjo ishte surname, kjo ishte personal ID, kjo ishte indeksi dhe këto ishin lëndët. Po e shohim që këto janë nga këtu. Që do të thotë, përmes konstruktorit të klasës print, kam bo assign këto vlera, ndërsa mentorin e kam bo assign brenda PhD student. Tash, nëse tentoj me i thonë print, edhe qka? Exon, pik, si i thash ati funksionit, get subjects, ja, e kemi. Tash do të shohim që get subjects, tash do të shohim që kjo do t'i ktheje që to land, si array. Ja. Run, e shohim që ja ku i kemi lëndët e kthyera si array. Që do të thotë se tash, qka po bëhet këtu, po përdorën sjelljet që janë definu në klasën print. Kjo është shumë e fuqishme nga se ta mundëson mësë me përsërit. Në më thonë mësë me përsërit të njëjtat në BSC student, në MSC student, në PhD student, po ta mundëson me trasheku qka kanë të përbashkëta, qka kanë in common këto trija, ndërsa vetëm ato të cilat i kanë të veçanta, të posaçme, të reja në vete, vetëm ato definohen këtu, njëjtë si që bënëm me mentorin, unë mentor mund t'i them edhe këtu. Ja, kështu edhe mund t'a bëj si zvrast, edhe këtu ja bëj pas edhe e kry punë. Mirë për nuk na duhet nga se është e njëjta. Apo e kuptoni që ka pëndohë me trashëgimin? Po, po në qërë se duhem qasje të mbi emri për shëmbull? Si që bërë, nëse dëshiroj me pas qasje të mbi emri, e kemi qasjen direkt. Do me thonë, nëse i thamë print, exon, pik, surname, tu tash do të kemë qasje direkte nga se kjo është public, apo? E tash kur e bëj run, shef që e ka marrë. Ose, nëse dëshiroj me pas funksion, mund t'i them def, get, surname, self, edhe return, self, surname. Edhe tash, në vend të kësaj mënyre, unë mund t'i them print, exon, pik, get, surname. Ja kështu, do të shohim që tash kam qasje në mbi emrin. A është në rregull? Jo, të pyetja është pse do me thënë tek array duhet pa tjetër method këtë qasje në array? Tek kjo get subjects. Mm-hmm. Pse nuk mund të apim direkt get pick subject poshtë? Poshtë farën falë? Ku këtu? Po, exon pick subjects. Si që ishte kjo exon. Jo, unë nuk po them që s'mundet. Mundet, ja. Mundet, unë nuk thash që s'mundet. Po vetëm se këto ishin properties e këto ishin sjelljet. E unë për ta paju që mundet mu trashigu edhe properties edhe sjelljet edhe methods, unë për atë e bona këtë. Për ndryshe po ti e kime të drejt. Do me thonë unë mundet me i thonë print, exon pick subjects, edhe këto kthehen. Ja, nuk okay. Më... Ja tash do të shifsh që këto kthehen, ja ku i kam këto lëndë dy herë. Një herë këtu, një herë këtu. Po qëse, do të ishte subjects me dy underscores, tash do të shifsh që nuk kthehen, do me thonë, në këtë printin e parë, po qëse e komentoj këtë, tash këtu do të kthehen përmes metodës. Ja do të shifsh përmes getter. Se këto metoda që bëjmë për shembull get edhe set, ja për pos kështu get mund të ketë edhe set. Këtyre ju thojnë getters edhe setters. Def set subjects, self subjects edhe self subjects e barabar subjects. Kjo quhet setter, kjo quhet getter. No, po. Ja tash do të shifsh që këto kanë mu printu. Vetëm pak. Subjects, get subjects e kemi thonë këtu, vetëm se këtu kam haru, vetëm ta komentoj këtë, kam haru këtu me i thonë me dy underscore. Ja tash, do të shohim që i kemi të qashme.